Krejtësanën më bëjna. Krejt. Pa pun jam, djollin e kam cmut, nuk um full, bojna i gare me muë, kam i nxirra të pare, që 5 minuta që të, 54 euro, pa eshti i kam vëli, që 3 mujt dhe të kom shlejmru, ta është përdo të biri parët. A, me 100 euro jesë mi gjallë. Kam në internetit, apo? Po. A ke pagu ma herët, apo? Kur, se kom posë i qikë. A, okay. Unë e kom posë armuzhëm. E, ka shku ati, ajo femna dhe ka që e ike, a që e ike, ta është ma pruni dënimin. Unë e këshë po mi bini 10.000 euro për lëdërës Jakupit se ma kanë qitë shpërblimin. E kështë jo këzu, thashtë dhe fukaroj me t'jo e hapë. I shkonë dënem, qka po do me furë më shumë. Okay, i papun jam. Ty qatë mund ka njerë? Po krejt, qka me thonë që e sigur këtë këtë. Këtë sanat? Po nga krejt. Si jeni plëcun asë një aspekt? Në asë një amë. Mërë këti më s'ja boj gollin se këtë ka banesën e ka blinë televizor. Ai banesën ka me onë? Go, ka blinë televizor 130 euro, a qërë. E maj masë. 7.000 euro e ka shqit në Amerikë. Këj pasa këtë sanë të dhe po anë kohë, do më thonë. Jo, si ti në kej. Qërë, për ti këllë 200 euro ka, qërë. A unë e kam 10 euro, që? Po më bojë. Edhe jo që të plumë, a buk, a unë e buk shpes kam. Kaltoja të mërtitë. Po jo, pëllma po. Qa po të mëngon ty? Po qa më kejtë mëngon? Qa për shambull, qa kështë të cekte? Po punën, mas pari punë s'ka. Punë s'ka? Po. Sa vjetë i bone? 64. Që 64 vjetë pa punë është? Që asë njerë s'ke punu? Korret. Qiq, po që ashtu jam? Po. S'keni gjithë vendet punës? Po s'ka kanë pranu? Oke. Okay. Se s'jena... Pendit. Okej, okej. Ti shpikon aj po korash, mi njerë që shimë thonë bëjro. Mi njerë këshën që të punë. Au. Në bëjë dhonë si. Aj nuk dhe kja hajtë në punë ti, po bire grunë. U, nonën thashtë.